që e thash, dua të argumentoj për bërjen e kësoj tavoline dhe një anshmërin e prezidentes Osmani dhe kryeministit Kuti. Çfarë ka këtu LDK-ja? Për shkak që në këtë tavolinë nuk është ftuar parti tjera, cilat janë të regjistruara, Nisma, parti tjera parlamentare, OKR-ja, cila gjithashtu është e regjistruar, parti tjera parlamentare që marrin pjesë, janë ftuar lista guzo alternativa. Juridikisht këto nuk ekzistojnë. Am kuptuar, nuk ekzistojnë. Çka ka problem LDK-ja? LDK-ja ka problem për shkak që zotria Abdixhiku me kalkulimet e tij të gabueshme ka ro viktim e manipulimit Kurti Osmani. Ka ro viktim. Pse ka ro viktim? Për shkak që fillimisht e ka përkrah qeverin, e ka përkrah presidentin, tash zotria Abdixhiku edhe në momentet më kulminante të opozitarizmit të tij del si mjet i pushtetit Albin Kurtit. Kjo është për fatkesi, për shkak që taktizimet e tij kanë qenë absolutisht të gabueshme. Se ai e ka pas shansën që ta unifikojë të djathtën kosovare, e ka pas shansën që reformat në LDK ti shfryzoj për të mirën e bashkimit të opozitës, nuk e ka bo. Atëherë kur opozita do thot, nuk e pranonte... Po, bashkimit të opozitarve, pa të kryo opozitarve. Po, ka qenë aty kur është zgjedhë kjo qeveri, ka qenë aty kur është zgjedhë kjo prezidente. Ai e ka hub shansën ta unifikoj djathtën kosovare. Mas e ka hub djathtën ta unifikoj... Halimi, 30 sekund.